Ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov tha gjatë një konference të përbashkët shtypi me ministrin e jashtëm të Kinës Wang Yi se Bashkimi Evropian ka shkatëruar infrastrukturën e marrëdhënieve të ndësjella. Krye diplomati rus tha se bloku detyroi zhvillimin më të shpejtë të marrëdhënieve Rusi-Kin duke shkatëruar të gjitha mekanizmat që ishin ndërtuar gjatë viteve. Po e theksoj edhe një herë, ne nuk kemi marrëdhënie me Bashkimin Evropian si një organizatë. Infrastruktura e marrëdhënieve u shkatërrua nga vendimet e njanshme të Brukselit. Ministri i jashtëm rus po ashtu akuzoi Shtetet e Bashkuara se kishte ndikuar tek politika e vendeve të tjera, ndërsa u shpreh se sanksionet dhe ultimatumet nuk janë të pranueshme. Marrëdhëniet e Rusisë me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian kanë qenë në nivelet më të ulta që nga përfundimi i luftës së ftohtë, pasi Moska pushtoi Krimin e Ukrainës, duke aneksuar atë në shkurtin e vitit 2014. Marrëdhëniet u tendosin edhe më tej pas ndërhyrjes së Rusisë në zgjedhje, sulmeve kibernetike dhe së fundmi burgosjes së udhëhesit të opozitës ruse Aleksej Navalni pas helvimit të tij, për të cilin ai fajsoi Kremlinin. Autoritetet ruse i kanë hedhur poshtë akuzat.